Claudie. Ok, ti zonja të pa. Si e qute? Ndih një lutem. Falinderit. Hadim. Ok, zonja ti mi gati? Me nune le dzut? Ba e qune, pa për pa, po as gjo s'ke në morë vesh, në parthe që i binon. O, ma në frike. S'ku të tasin gjo, ok, shumë bukur. Atër, dhe shpegoj shpet e shpet. Atër, kemi prosciut kanguri me salcë manaferras, është shtype me kom. Diçka shumë e shishme mund t'jene në bërzodat elefantit, që shumë me vesë cjapi. Kemi edhe karpaqë mushke me zorë shqiponje, do me thoni, kena morë zorët e shqiponje, si kena shtypi, kena marinuj, kena thithë longun, edhe si për ke pjatë është kënë perfekt me karpaqën e mushkës, e këshilloj shumë. Edhe si pjatë fundit shumë interesante, edhe kjo janë mërqit e bretkocës, me luspa peshkut marinume, kena shtryo dhe luspa, ti kena morë longun, ishte e bardha i ullën pak dekolorante, e ti mi bo salcën e zezë. Unë ja këshilloj këto dy pjatët e fundit, janë të shkëllqime. Kjo që minone, për ti the dhe qenë më restorant, jam kopë zëllëgjik. Zonja, që të mërë një? Nën e pi laf me zog një omë, dhe eshe dy patatet s'kujshme. Bot jo? Ja, nuk kemi pi laf me zog me... Jo, s'kemi. Juve? Mamit një karpat që mushke, edhe për mu do m'sjell është ato mërqite bretkocës, jam kurioz dhe shumë t'i përvoj. Qon e mushkës, okej, edhe mërqite bretkocës. Okej, për t'pirë? I got lal t'of, t'a kini? Jo, lal, nuk kemi zonjë se në rangor dhe mushka, nuk kemi lal. Qa lal dhe zonjë? Do shion një shishe verë? Verën po t'a lejnë dhe orë ty se nuk është e marrë shumë vesh nga verat, po t'a lejnë po. Oke, pra, verën ju kam sjedhë një mon supelo, është nga skrapari i Francës, është një verë faktikisht e shkëllqyër, është një verë 35 vjeqare, kujdes. Që fëllëti, që e ka moshetarë me lejnësin? Oh, falë alinësit, po, edhe po thoja është një verë e shkëllqyme, është të zhinuar faktikisht në vaska hidromasajji, sigurisht po në skarpar, pra në skarpar të Francës. O, zojmë falë! E, dada, u këmurë të zikitë më thysyë! O, më rëpë shpije! Ja pra dhe për ju mërqite bretkocës. Alinërët. Ja pra dhe karpaqë i mushkës për juve zojmë. Që i që minon që i naf, minon gjithë kjo pjatë, jo minon se... Bje, mama, si i pjatë plastikëm e të vogën, që ke prodhimu këtu, një haj, mama, derët. Merë, soj që i naf. Por në shofin gjithë ne. Po që kërë gëtë me gjinaf, më më gjithë dalë pjatë, dhe shi, fajtë të pësi, gjinaf, me haqë gjithë dila që e në shkatë. Që ke bërë të qikëtë të shëjë. Po kënoj që më të hongër, ma, sa të mi bajtë, ma, së të magë, ma gjithë të Për në shofin, gjithë janë të qeshë më nejë, të majtë barku me dorëmën e... Lëgarin të lutem. Sa shkoj minon? 200 euro me. Qëri? Tobe strafkla, tobe strafkla. Birë, birë që mëzohë të rëjlin mu, mëzohë të rëja e piqë që hongre. Birë, 200 euro, pu, pu, pu. Oj, ma. Qovrë, shpisa të se për qovrë, se për qovrë dreqë. Be, kardiotekon të shimon, mës kardiotekon se falat nga zemra këtu. Qyqë, tobe, e Ma është lësajtë, ma është tipë.